Kjo është video kur vilson me mini mes ditën e 11 korrikut do të vijej në pranga pasi tentoi të korruptonte një efektiv të policisë rrugore me 1000 lek. Dosja e tij përfundoi në SPAK pasi hetimi i korrupsionit ndaj zyrtarëve si kompetencë lëndore i takon prokurorisë së posaçme. Vendimi për të u dha të mërkurën dhe gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar e dënoi me 120 orë punë të detyrueshme në komunitet. Sipas vendimit të gjykatës, i akuzuari duhet ta kryejë dënimin pranë shërbimit të provës në Durrës, ku edhe banon, dhe shumar për 1000 lekësh duhet të kalojë në favor të shtetit. Të gjitha veprat penale që kanë të bëjnë me korrupsionin hetohen dhe gjykohen nga SPAK dhe gjykata e posaçme, duke mbingarkuar këto institucione me dosje të lehta, të cilat më parë ishin kompetence prokurorive dhe gjykatave të rrethëve përkatëse ku ndodhte vepra penale. Por rasti i këtij shtetasi nuk është i vetmi, pasi me 10 dosje të kësaj natyre po hetohen dhe gjykohen nga SPAK dhe GJKKO, ku pritshmëria është të dënohen peshqit e mëdhenj të korrupsionit.